بالله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. تندروار بليزر تريسبكتوار مودرا تداشر جماعت من ليوني جمع راستين اناتو سماد اناتو سكاتريت Nëmër të gjematit të gjamisë të bashës edhe mësafirve të përshëndes pismarin e kreo të muftinisë bashkësisë shvetari islamele dhe topës, gjithësish muftirën të onë, që një fëndinësimin, o gjëvarët, mësafirët, gjematin, të gjithë ata të cilët kënë ardhur për të manifestuar këtë në atë madhështore, duke i lutë Allah për që i plot që vetë majtë të i shpërbim e shpërbimet e vetër që ka madhria ti me qenë dhe lëfirdausët. Muftinia e bashkësis islami dhe tobës, tradicionalisht natën e kardit e feston në gjamin e pashës andej, edhe sante, pasi sante është natë e madhe, për hirtë të kësaj natë e madhështore kena pregatit një program modest, jo shumë të gjatë. Do të filluar si zakonisht me këndimin nga Asheri Kurani Kerimit, do të kesi ilahi fjallë rast, fjallë kresore, mesajin kresore për hirtë të natës së madhe, do të mbajt vetë në fri. Do të këndohen surit e shkurta, do të bojt doaje, edhe do të qonë për të falë namazin e jasis edhe namazin e karabesh. Do këtë mos e hum bërkon, do t'i lusë në në gjathë, korin e muftinisë dhe tovës në krije me Abdurrahime Fendi Murati, rektorendin për arsin e fetar për muftinisë dhe tovës të fillojnë me program. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ooh.
Thank you.
Oh.
nderuar xhamat, vëllezër të dashur, falenderojmë nga zemra lexuesit edhe prezantuesit e programit, të cilët me vërtet me zërat e tyre të bukur, duke filluar nga leximi i Kuranit dhe Ilahit, të cilët në këtë natë madhështore freskuan zemrën tonë, lutëm Zotin Zotin që t'u japë shëndet dhe jetë të mirë. Kurse si paralajmërova në fillim fjalën e rastit edhe mesazhin për hir të kësaj nate madhështore, ta mbaj muftimisë dhe tavës, që profesor Shani e këndi mësimi. Pas fjalës e rastit në muftirë shof se e bin letra, do atë të cilët janë këndu hadme, edhe Jasini Sherifet, edhe kelimet të tauhidit, do t'i bëjmë, do t'i bëjmë, do anë do t'a bëjmë kërë imami muftimisë dhe tavës se ju përbëndisin mani, ose ju përbëndisin mani. Edhe kështu dhe të me sigurit dërkodat të tiret edhe në nga e zoni për namazin jacis. Duke mu se më vërkohen lukët, pëtoj muftim e muftinik se dhe tovë që të mbaj fjallën në rasit për hirtë kësaj nga dhe mashtë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna li nahtadi lawla an hadana Allah. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين الذي قال في حديثه اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني صدق رسول الله فيما قال أو كما قال تندروار dhe shumë të respektuar vëllezër, xhamat, motra të ndëruara, hoxhallar që janë këtu sonte me ne, kolegë të mi nga muftinia, studentë talente, hoxhallarët e juaj në këtë xhami, në krye me imamin Hafiz Abdulbakir Efendi Kasami, këshillin e xhamis, dhe të gjithë ju që jeni prezent, më lejoni që të gjithëve në këtë natë të madhe, të natës së katrit, në këtë ditë të madhe që është fundi i ditës së xhumah, në këtë atmosferë madhështore që është njëra prej neteve të Ramazani Sherifit, në këtë natë të Kur'anit Adhim Ushan, të gjithë juve që përshëndes me selamin e Allahut fuqiplot, me cilë Allahut thot se edhe kjo natë, deri në agim, deri në mëngjes, deri në sabah, është selam, Assalamu alaikum dhe rahmetullahi wa barakat. Paqja, mëshira, rahmeti, bereqeti, rëzaja, knatsia Allahum Gjellëshanu dhe Gjellalu, të ndëruar vlezër, të ndëruar amatra, qoftë me ne ku do që t'jemi dhe kur do që të jetë, e sidomos në këtë natë të madhe të natës së kadrit. Të ndëruar vëllezër, nata e kadrit dhe në përgjithësi natët dhe ditët e mëdha janë momente ibadeti, janë momente duaje, janë momente
lutjeje që ne ti lutemi Allahut Gjellëshanu dhe Gjellëgjelanu, që neve të ne i falë gabimet, të ne i falë kusuret, të ne i falë gjunahet, të ne i falë mungesa, noksan lëket që i kemi në jetën e tonë përdiqme në ibadet, në gjitha llojet e ibadeteve, në relacion me njerëzit ku jetojmë dhe veprojmë. Dhe kjo është një mundësi shumë e madhe. Por, mes tjerësh, në këto detë të mëdhaje, njeriu, përveç që bën një lutje, një dua, ose disa lutje, disa dua, njeriu ka mundësi ta madhështoj këtë natë, duke falë edhe namaze, përveç namazit të teravis që do të falim, që është shoqërom namazin i jacis, bashkarisht, njeri ju mund të falë namazet të tjera na file, mund të falë namazet të tjera kaza, por namazet kaza dhe namazet na file ka mundësi të falë në çdo natë. Duaja dhe lutja është një gjë që ndoshta në syrin tonë duket gjë e vogël, në pamje na duket një gjë e vogël, por pejgamberi alayhi salatu vesselam thotë: "Ed-du'a'u mukhul 'ibada." Duaja është shpirti, zemra, esenca e ibadetit. Dhe kjo dua të nderuar, që unë shpesh ja them vetvetes, por kur flas para njerëzve zënshëm e dëgjojnë edhe të tjerë, është një dua që njeriu duhet t'ia ndajë vetvetes disa sekonda apo disa minuta, mos them më tepër, duke ju drejtuar Allahut Xhelleshanu dhe Xhelleljelalu, se i cili në mënyrën e vet, se i cili në formën e vet, se i cili në atë që janë gjenë shpirti, që janë gjenë zemra, të hapë shpirti, të hapë zemrën dhe të bëjë muhabet, të bisedoj me Allahut Xhelleshanu dhe Xhelleljelalu. Pra, namazet nuk duhet të mungojnë, ibadetet duhet të mungojnë, por unë e përsëritjen që në është bërë në histori, nuk është fjale ime, është fjale Allah, nuk është fjale ime, është fjale pejgamberit a.s. është praktike pejgamberit a.s. është praktike djetarëve dhe ulemave që ka jetuar kudo, në botë, edhe në mesin tonë këtu, është praktike familjeve tona, që ne në këto net të mdhaja të drejtohemi Allahu Dhulxhelal, duke ju lutur për vetvet, duke ju lutur për familjen tonë, për prindërit tonë, për fëmijët tonë, për kuishit tonë, dhe më të gjë, kjo është një natë shumë e rëndësishme për të lutur Allahu Xhelleshanu dhe Xhelleljelalu. Një porosi e pejgamberit alayhi salatu vesselam që ja ka dhënë familjes së tij është të mos vijë të flejë derisa të gjithë njerëzit kudo në dunjë të jenë të kënaqur dhe të jenë në rizë razi me njeriu kur bëj të flejë. Dhe habia është si ka mundësi njeriu të bëjë të flejë në natën e Kadrit dhe të bëjë të ketë të kënaqur razi të gjithë njerëzit. Jam duaja Allahumma Rabbana dhe Allahumma Rabbana gfirli, jem të duaja shumë të shkurtra, por lutja është në shumës. Allahumma Rabbana atina fit dunja hasene, o fila akhireti hasene, o kina adhabën nar. Ashtë një dua që thot o Zot ne, që nuk lutesh vetëm për vetë, por lutesh për të gjithë ne. Çdo njëri prenesh lutet për ne. Çdo njëri prenesh lutet për të gjithë, duke kërkuar për Allahu Dhulxhelal, që në dunja të nga japë të mira që është hasene. Hasene është një e mirë, që njeri nuk e mërzit, nuk e korit, nuk e skuq, nuk e bëm pishman, asë në dunja e asë në ahiret. I lutemi Allah që atë të nga japë në dunja, atë të nga japë në ahiret, dhe të nga mbrojnë nga zgjari i gjehenemit. Është një dua që lutet për të gjithë, prandaj, duaja duhet të kemi gjithmonë pranë gjuhës tonë, të lutemi për vete dhe për njerëzit në përgjithësi.
të ndëruar, është e vërtet që ne mundohemi të rrujmë familjen, mundohemi të rrujmë shtëpin, mundohemi të rrujmë fëmin, që të jenë në rrugën e Allahu Dhulxhelal, dhe inshallah në ndihmon Allahu që të jenë gjithmonë në rrugën e ti. Mundohemi të bëjmë këtë, por kjo nuk mjafton mundësia fizike, nuk mjafton vetëm mundësia ekonomike, nuk mjafton vetëm mundësia materiale, shtëpia, veshja, shkolla, zanati, të gjitha janë të rëndësishme. Por po janë gjysma e punës, gjysma tjetër është, të ngrejmë duarët e themi, o Zot, unë timen po e bëj, për fëmijët e mi, për armërinë time, por kërkoj prej teje, o Zot, që të ndihmosh, të mbrosh dhe të ruash që të jetë në rrugën tënde, nesër në këtë dunja dhe dale faqibar nesër në ahiret. Të dashur vëllezër, të nderuara motra, lutja dhe duaja me një zemër të pastër është shumë e rëndësishme, është shumë e domosdoshme, është e pakëndërsueshme që çdo njeri në mënyrën e vet në këtë natë të madhe ti drejtohet Allahu xhallashanu dhe xhallaxhanalu për të lutur. Edhe porosia e pejgamberit alayhi salatu vesselam në për këtë natë të madhe dhe në përgjithësi është që i drejtohet Allahu Dhulxhelal. Porosia e pejgamberit alayhi salam është dua dhe lutje e tij. Një të kosht edhe një dua dhe lutje që na e mëson edhe neve. Allahumma innaka afufun kerimun. O Zoti im, ti je falës dhe je fisnik. Të hibbul afve, ti e do faljen. Fa'fu anni, ose fa'fu anna, më falë mua, ose në falë neve. Kjo është duaja kryesore që ne mëson pejgamberi alayhi salatu vë salam. Në duat që i bëjë, është shumë më rëndësi sinceriteti, është shumë më rëndësi seriositeti, është shumë më rëndësi shpalosja e shpirtit, shpalosja e brendësis që njeri u t'ja hapë Allahu Dhulxhelal që me te të bisedoj shumë qenë, shumë hapur dhe këto netë të mdhaja, këto ditët të mdhaja kërkojnë që njeri u të bëj hapë konkret, nuk kërkojnë vetëm teori, nuk kërkojnë vetëm duat të gjatë që ndrojnë në një vend, por duaja dhe ibadeti duhet këtë rezultat. Regullisht Allahu Dhulxhelal kur ne jep një ibadet të bëjmë kërkojnë rezultat, sikur të agjërimi që kërkon rezultat, lale kum të tekun që njeri ju të avancohet në segmentin e njerëzishmëris, në segmentin e devotshmëris, në rrugën e të valëtut, të lëviz të avancohet, kërkon rezultat. Edhe duaja është njësoj, është kërkon një rezultat për njeri ju që të veproj konkret, cilë do të ishte veprimi konkret i njeri ju në këtë natë të madhe, ose në një preneteve të tjera, që ta tregoj rezultatin e ibadetit të ti. Nëse ke një njëri të cilin duhet të ndihmosh, pa tjetër që duhet të ndihmosh, nëse ke një njëri me cilin je hidhrua, pa tjetër që të vraposh të pajtosh me te, nëse ke një njëri të cilin i ke borç dhe duhet të paguash, ke ikur regullisht, duhet të takosh, edhe nëse s'ke mundësi të ja pagush borxhin, duhet të takosh për t'ja shpjeguar situatet për qenë i qenë, i hapur dhe i qarë. Pra duhet të vepruar në diru, në relacion me Allahu fuqiplo dhe në relacion me njerëzit. Dhe kështu Allahu Dhulxhelal kërkon që mënirë shumë graduale, të gjithë ne, unë për vete, ti për vete, tjetri dhe të gjithë, që t'kenë mundësi të bëjnë një hap më plus, një hap më të rëndësishëm, një hap më të tjerë për të avancuar rrugën e tij drejt Allahut xhallashanu dhe xhallaxhelal. Të nderuar të pranishëm, unë lexova edhe surën Kadr, që është surja që flet për këtë natë dhe që flet për vlerën e kësaj nate, që unë nuk do të ndalem të hyj në detaj. Me siguri pak më herët kur lexuam të nderuar këtu Ilahi të ndryshme, Allahu të ndëroj dhe të gëzoj goja gjithmonë, ishte dhe afizi që e lexoj këtë surë aq bukur. Jam shumë i bindur se shpirtërisht shumë ma mire keni kuptuar këtë surë kërë ndëgjoni nga një zë i bukur,
ndonjëherë se sa kur shpjegohet me lafe të tjera. Shumë gjëra shpirti i njeriu ti kupton para se ti kap veshin apo ti kap syri apo ti kapin shqisat e njeriu. Gjithë elementet, mendimet, shpjegimet, segmentet, kuptimet, domethënjet e gjëra. Prandaj jam shumë i bindur se kur njeriu emocionalisht, shpirtërisht ndjen kënaqësi dhe rahati dhe ndjen kënaqësi gjatë dëgjimit të një fjale të Allahu Xhelal me zërin e bukur, me siguri ka shumë më të qartë. Allahu fuqit plot. Në këtë sure neve na tregon tre gjëra me rëndësi. 1. Tregon zbritjen e Kur'anit adhimushan në natën e kadrit. Sa do që diskutohet ka shumë hadithe lidhje me natën e kadrit, është itifak i gjumhur, është vendim i shumicës së ulemave, është vendim i historisë e njërzimit, që nga koha e pejgamberit a.s. Dhe deri në ditën e kiametit i shohë do tjetë ashtu, që është e fiksuar nata e 27 e Ramazani Sherifit, nata e kadrit. Dhe kjo është sonte të cilën natë Allahu ka zbritur Kur'anin adhimushan. Kur'ani adhimushan është fjalë e Allahut. E vetëmja fjalë kur ta lexojmë, bëjmë bisedë, muhabbet me Allahun xhelleshan ve xhellal. E vetëmja fjalë kur dëgjohet, kur lexohet, kur shkruhet, kur komentohet, kur bartet në dorë, kur heshtet para saj, është ibadet. Nuk ka fjalë tjetër që mund të jetë ibadet, sikur që është fjala e Allahut, Kur'ani adhimushan. Prandaj, një prej mënyrave të ibadetit të kësaj nate, përveç namazeve, është edhe leximi i Kur'anit adhimushan, që njeriu të bëjë muhabet me Allahu xhelleshanu ve xhellal. Në këtë natë, Allahu xhellal thot, kemi zbritur melekët dhe ruhin, me iznin e Allahu, për çdo çështje. Dhe ruh këtu komente ka plot, por nuk dua t'ju lodh bisedohet për Gjibrin a.s. Pra melekun kryesor, melekët zbresin për çdo çështje që njeriu ka nevojë. Prandaj lutja, duaja, sinqeriteti, seriositeti jon është shumë i rëndësishëm çdo herë, e sidomos në këtë natë të madhe. Dhe në fund thot, selamun hiya hatta matla'i al-fajr. Kjo natë, deri sa të largojë mëngjesi, deri sa të dalë sabahu, deri sa të përfundojë namazi i sabahu, është një natë paqeje, një natë selameti, një natë në të cilën Allahu Dhul Gjelal shon mëshirën dhe rahmetin e tij. Prandaj të nderuar, kjo natë e madhe të na mundësoj Allahu fuqi plot, që lutjet tona të mos i ndalin, ibadetin tonë të mos e ndalin, sinqeritetin tonë të mos e ndalin, seriozitetin tonë të mos e ndalin, dhe të gjitha lutjet, duajat dhe veprimet tona Allahu me fuqinë e tij të na e bëjë kabull. Allahu Dhul Gjelal, agjërimet tona të na e bëjë kabull. Allahu Dhul Gjelal, teravit tona të na e bëjë kabull. Allahu Dhul Gjelal, mendimet e mira, pozitive, të na i pranoj dhe të na i shtoj. Dhe mendimet të tjera që janë të këqija, gjithmonë t'i largoj nga mendja dhe koka jonë, nga shpirti dhe zemra jonë. Të nderuar, Allahu Dhul Gjelal, për hirë të kësaj natë të madhe, për hirë të Kur'anit adhimushan, të gjithë neve të randihmoj, qoftë në xhami, qoftë në muftini, qoftë në shtëpit tona, qoftë në mekteb, qoftë në shkollat të tjera, fillore të mesme dhe nivele më të larta, qoftë edhe në sektoret e administrimit, në të gjitha nivele që jemi në komunën tonë dhe kudo që të jetë, Allahu Dhul Gjelal të na ndihmoj. Për arsye se çdo sektor që vepron, vepron për të qenë ne më mirë në jetën tonë të nesërme. Dhe ashtë Allahu Dhul Gjelal që çdo kontribut që e bëj të jetë një kontribut nga zemra e pastër të njeriut. Çdo fitër që e japim, Allahu Dhul Gjelal të ne pranoj. Dhe fitrat tona që e japim të nderuar, gjithmonë duhet kemi kujdes, mas një jave, mas një muaj, mas një viti, të mos bëjmë pishman ku e kemi dhënë fitrën. Ju keni ndëgjuar për ulemave, keni ndëgjuar për dietarëve,
se ku jepet fitra janë caktuara nga Allahu Xhiblon. Por ne këtu, nën këtë qiell, nën këtë umbrell të këtij qielli, që jetojmë në këtë tetovën tonë të dashur, në këtë linjën tonë të shquar dhe shumë të mirë, me gjitha telashet dhe problemet që i ka, është e shishme, është e lezetshme, se është vendi ynë, është vetë linja jonë, është vendi ynë, është vendi ku ne kemi prindërit dhe me ratë të kaluarën që si kemi në vesin tonë, dhe jemi duke jetuar dhe me këmbullshmëri kërkojmë që të jetojmë edhe gjeneratat e tjera në këtë vend. Prandaj, një element shumë i rëndësishëm që e ka mbajtur gjallë këtë shoqëri, që e mban edhe sot, do të mban edhe nesër, është medreseja Isabel. Nuk ka medrese tjetër, asë në Tetovë, asë në Maqedoni, përveç medreses Isabel. Ajo medrese është ndërtu me vullnetin duaj dhe gjithë muslimanëve të në Trojeve. Ajo medrese është mbajtur deri tash, me vullnetin e juaj dhe me ndihmën e juaj dhe gjithë atyre që janë në përxhamia të tjera. Ajo medrese, edhe nëse do të mbahet për nesër dhe mbas nesër dhe në të ardhmen, do të mbahet përsëri me mbështetjen tonë. Ne kemi institucione fetare që nuk kemi mbështetje shtetërore në asnjë farforme, por shpresojmë që të ketë në të ardhmen edhe mbështetje shtetërore. Prandaj, me këmbullshmëri që asnjëherë nuk do të pendoheni, unë kam kërkuar që çdo musliman kërkoj dhe do të kërkoj kontributin e tij, fitrën e tij, zeqatin e tij, ta orientoj në medresen tonë, Isabeu, e cila ka medresen e vajzave në Tetovë, medresen e vajzave në Moshtivar, medresen e vajzave në Shku, medresen e gjendve në Shku, dhe medresen e gjendve që ajo është në gjuhën maqedone dhe turke në Shtip. Prandaj të nderuar, kur ne kemi institucione të forta, kur ne korrigjojmë institucionet tona për të qenë dhe më të forta, gjithmonë do të ndjehemi më të sigurt dhe më të fortë. Prandaj vëllezër, të gjithë ata besimtarët tonë, baballarët tonë, nënat tona, gjyshrit tonë, gjyshet tona dhe kështu me radhë, dhe të gjithë hoxhallarët tonë që sot si kemi në mesin tonë, ata kanë kaluar në rahmetin e Allahut Dhulxhelal. Allahu të gjithë varin të abëj bahçe xhennet për hir të kësaj natë të madhe dhe për hir të Kur'anit adhimu shan. Të gjithë besimtarët muslimanët që jetojnë në këtë Trojë dhe kudo në botë, e sidomos ju të dashur që jeni sot bashkë këtu, Allahu të jep të mira, Allahu të jep shëndet, Allahu të jep lumturi, Allahu të jep muhabbet në familjet e juaja. Allahu të jetë të mira në të ardhmen për të jetuar një jetë më të mirë. Allahu të në mundësoj që edhe nesër të Zotit të dalim faqebarë, të dashur dhe të ndëruar vëllezër, duke e lusur Allahu Dhulxhelal në mënyrë shumë përgjithshme, që vëllazërin tonë të ashtoj, muhabetin tonë të ashtoj, që neve sa ma shumë të na ofroj, që neve sa ma shumë kemë mundësi të jetojmë bashkarishë, tek-tek, asë kush nuk ka peshë në jetë, por si gjemarë, si shëtri, duke jetuar bashkë, me gjitha noksan lëkën, dhe me gjitha të mira që i kemi, kemi mundësi të jemi më të sukseshëm nesër në jetën tonë në dunja dhe të dalin faqebarë nesër para Allahut Gjeleshanu dhe Gjeleshanu. Të ndëruar të pranishëm, Allahu qoftë razi me të gjithë ju, Allahu lutjet tona të ne i pranojë, Allahu Dhulxhelal në mundësof që ne të takojmë edhe Ramazanet të tjirë, edhe ne të kadrit të tjera, edhe ne të mdhane të tjera. Allahu Dhulxhelal, çdo muslimani në botë, për hirtë sajnate të madhe, për hirtë të Kur'anit adhimushan, të ne mundësoj dhe çdo kujtë tja mundësoj, nëse sot a i s'ka shtëpi, nëse sot a i është në luftë, nëse sot a i është i shqetësuar, nëse sot ai është i mërzitur, të mundsoj Allahu Dhulxhelal që nesër edhe ai të jetë nën bullas, nën çati, edhe ai të jetë i qetë, i rahatshëm, edhe ai të ketë mundësi të jetë i lumtur, vetëm lumturia e tjetrit
ka mundësi të mbroj zemrën e njeriut që është përballë ti, për të qenë i sigurt, për të qenë i sinqert dhe për të pasur fundet, për të jetuar këtë dynjë dhe për të qenë faqebardh nesër para Allahut xhelaluhu dhe xhelaluhu. Allahu gjithë lutjet e duat tona të na i bëjë kabul. Allahu ju nderoj të gjithëve. Elhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا Yeah.
Fika ishtu e zonë për jutur nga dhërishtani ka thërësi të zemra me tona të selavët e fitura nga këndimi harme me kurhani që një kelimitoj i të me jasini shetë. E tjene tjene për shpirët nga të pahëllarve tonë, nanave tona, vëzëve tonë, motërve tona, djemëve tonë, vajzëve tona, dhe hedije le tjene për shpirët nga të gjithë muslimanve me iman që kanë shku. Zotë, në këtë natë të madhe, ne të gjithë të të buar, i drejtohemi madhërisht tënde dhe e bëjmë lutjen e cila është për çdo natë e sidomos për këtë natë. O Zot, ti e falës, ti e fisnit, e donë falën. O Zot na faleve, Zot na faleve, prindërit tanë dhe të gjithë besimtarë të ditë kur para te do të jemi të llogari. Zot na jepni me të mira në këtë dhe në botën tjetër dhe na mbrojni me nga zjarri i xhehenemit. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alel mursalin. والحمد لله رب العالمين لله الفاتحة